Por ka këtë lloj mbështetje dhe për këtë arsye e motivoi Benetin që të ndërtonte atë pritshmërinë e qendrës fitues, por që është një borx politik që Beneti duhet t'ia kthejë me përkushtimin e tij duke devijuar gjithçka nga agjenda e tij, është zgjedhur drejtoi Bashkinë e Shkodrës dhe t'i shërbejë qytetit dhe jo t'i shërbejë Partisë Socialiste, por gabimisht këtu që ne deformohet gjithçka prej politikës dhe një drejtues lokal që duhet të jetë krejtësisht a politik momentin që ai zgjidhet, pavarësisht se propozohet nga forca. Fal, ta çoj deri në fund. Pavarësisht se zgjidhet nga forcat politike, duhet i shërbejë qytetit. Pra, është borxhi politik. Për Benetin un kam thënë që ka profilin e vet, sigurisht ka karrierën e vet, nuk është i ri politik, sepse bën këto, është i ri Beneti. Beneti është shumë i vjetër. Beneti është më i vjetër se mua në politikë, se ka qenë pjesën e ekzekutivit të Partisë Demokratike. Dhe në atë përcaktimin moral, Beneti është renegat politik. Edhe e kam thënë, është njësoj sigur unë nesër të kandidoj për një bashki, ose Bashkinë e Elbasanit, nga e majta. Nuk mund të imaginohet. Por ja që ndodhka me Benetin për te imaginatës, dhe unë e di shumë mirë dhe menqurinë e qytetarit Shkodran, ta jep një herë mbështetjen, por dy herë nuk ta jep dot, kur ti e shgënje në shumë aspekte dhe shumë drejtime. Dhe fakti që është vendosur drejtues politik është zhgënjim për Shkodrën. Ai bëj detyrën e vet, drejtues politik mund vinte kushdo. Nuk ka rëndësi fare për mua, thash, nuk nisem fare nga emri, sepse unë betejën politike e kam me idet, me vizionet politike, me organizimin politik dhe aksionin politik. Nuk e kam me individet. Individet plus minus ne jemi në politik dhe kemi diferencat tona, këtu nuk përcakton gjë avantazhi personal. Janë të tjera avantazhe ato që përcaktojnë. Hy në garë me dizavantazhe, apo me avantazhe më shumë ti se zoti Beci? Unë hy në garë me moral politik, për ndryshe nga e majta. Jo zoti Beci, se kam betejën, thash, unë nuk po konkuroj për kryetar bashkije. Në garën e kam me Ramën, e kam me Partinë Socialiste. Dhe e kam edhe garën me bandat e Partisë Socialiste. Në tërsi, bandë shtetërore, policore, qofshin këto edhe bandat tjera të natyrave tjera. Hy me avantazhin moral, të një force politike cila nuk pranon thënë që të shkel parimet demokratike në i bete politike. Hy me moral sepse jemi një forcë politike që kërkojmë procese zgjedhore të patrysnuara, të pa kontaminuara, të pa devijuara, por që procese që duhet respektojnë deri në fund vullnetin e qytetarëve shqiptarë, me qëllim që ky vullnet të jetë i mirë pranuar në fund fare pavarësisht kush është fituesi, nëse ky vullnet do jetë i drejt, i shprehur qartazi, normal që është ai që përcakton fituesin. Dhe hy me avantazhin që qarku i Shkodrës është një qark që do mbetet përsëri në bindjen time i djathtë, jo në mënyrë mekanike, por mbi bazën e logjikës së historisë që ai ka kaluar dhe mbi bazën e logjikës të asaj çka e djatha ofron si alternativ, qoftë për Shkodrën, por qoftë edhe për Shqipërinë. Me ndarjen që bëri zoti Berisha sa i përket drejtuesve politik të qarqeve,